Olla. Të lutem Matnistate. Shtoj e islamin sa sinësit si gjithë botë, gjithë kombin tim, familjen tim, akreban tim. O Zot, shtoj e sa sinësit si madh një jote. Të lutem o Zot, të gjithë të pafunësi ato njërës që kanë dëshirë të besojnë Matnistate. Qili o manin, po nëse bepsi madhë një jote. Nuk ka kushtet të përshë Matnistate mërë qili manin atyne. Bërë këtë mirë si o Zot. Të ndërtohet njerëzimin në rrugën e hajtë, rrugën e vërtetës, në kretë mirës. O Zot, unë jam shumë kënaqë me Madhënin Tate, për të lutem më Zot, më inspiro të bëj vepra të mira, ta kënaqë dhe unë Madhënin Tate. Mos më ndëshko, më falë, më mëshiro, më bëj aty në ti të shumë Madhënia jote.